Aksion me maska për arestimin e një mjeku. Po për shefat e komisariateve që paguhen nga krimi, a ka pranga? Policia e Tiranës dhe agentët special u investuan në arestimin e një mjeku në spitalin e traumës, i cili akuzohet se u merrte rishvet pacientëve. Pas ankesave të qytetarëve se në spitalin e traumës ishte një mjek i cili ju kërkonte rishvet gjatë shtrimit, policia infiltroi një agent i cili u shtirë si pacient dhe në momentin që i ofroi 20.000 lek, u bë arestimi në flagrancë i mjekut me inicialet FM, i cili tashmë ndodhet i shoqëruar në ambientet e policisë. Padyshim që goditja e korrupsionit është për të duar trokitur në një kohë që ky fenomen është bërë gangren në shoqërinë shqiptare, por pyetja që lind është: a është sot korrupsioni i bluzave të bardha problemi më i madh i shoqërisë shqiptare? Pyetje të cilës, edhe pse çdo shqiptar e di fare mirë përgjigjen, u takon autoriteteve të zbatimit të ligjit që të japin një përgjigje shtëruese. Ajo për të cilën shqiptarët sot janë të interesuar më shumë se kur më parë, janë zbulimi i ngjarjeve kriminale dhe autorëve që qëndrojnë pas tyre, pasi vetëm në muajt e verës dhe në fillim të shtatorit patëm një sër ngjarjesh kriminale, ku më i fundit ishte ekzekutimi i 19 vjeçarit Erjon Xhenje, i cili u vrat teksa pinte kafe në një lokal në Shkodër, ngjarje për të cilën policia ka shpallur në kërkim Bajram Çekorian dhe dy shtetas të tjerë. Ndërkohë që për afro 2 muaj, një tjetër ngjarje madhore mbetet mister. Ajo që lidhet me fatin e mbretit të lojrave të fatit, Ervis Martinaj, për të cilin ende nuk ka asnjë informacion zyrtar nga ana e policisë së shtetit. Pikërisht për këtë mister u shkarkua nga detyra edhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, Gledis Nano, pasi sipas vetë kryeministrit Edi Rama, kjo ngjarje duhet të ishte zbardhur dhe se nuk mund të vazhdojë pafundësisht si një telenovel mediatike. Ndërkohë që një tjetër gangren edhe më e madhe se korrupsioni i bluzave të bardha është përdorimi policëve që paguhen nga taksat e qytetarëve shqiptar, nga bosët e krimit. Në zyrën e ministrit të brendshëm Bledi Çuçi dhe të drejtorit të ri të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku janë emrat e 13 shefave të policisë së Tiranës, të cilët sipas dëshmisë së dhënë nga efektivi arrestuar Jeton Lami, paguhen nga bosët e krimit. Deri më tani ka zero reagim nga ana e uniformave blu për të pastruar radhët e veta nga këta policë të korruptuar që përveç taksave të shqiptarve e kanë emrin edhe në borderot e bosëve të krimit. Gjithashtu pak ditë më parë, kryeministri Edi Rama, ndërsa fliste për fenomenin e ndërtimeve pa leje në Tiranë, tha se këto kërpulla në mes të kryeqytetit janë bekuar nga inspektorët dhe komisarët në lagjet e kryeqytetit, pasi kanë marrë para në dorë, por ajo që kemi parë deri tani kanë qenë vetëm disa kate shtesë pa leje që janë vënë nën sekuestro, por asnjë nga këta inspektorë të çohet para drejtësisë. Nga ana tjetër, bota e krimit dhe bosët e drogës vijojnë qetësisht të shkarkojnë dhe ngarkojnë tonelata drogë në brigjet shqiptare. Si përfundim, policia kap vetëm sasinë e lëndëve narkotike, por asnjë të arrestuar, madje nuk i ka as emra të dyshuar. Duke renditur disa prej këtyre ngjarjeve kriminale dhe misterioze, që shqetësojnë jetën dhe sigurinë e qytetarëve shqiptar anë mban vendit çdo ditë, rikthehemi sërish tek pyetja: a janë vërtet mjekët e korruptuar problemi më i madh me të cilin duhet të merret aktualisht policia e shtetit?